Gjesti pazakontë nga qytetarët në protestën e Durrësit që po qarkullon me shpejtësi. Protesta për vrasjen e djalit 25 vjeçar Klodian Rasha nga efektivi policisë nga efektivi forcave të policisë Shqiponja është rirë në disa qytete të vendit. Shumë të rinë në Durrës kanë dalë në protestë duke marshuar rrugëve dhe më pas kanë bëritur përpara drejtorisë së policisë. Ajo që ka rënë në sy është se këta të rinë kanë zgjedhur të protestojnë në mënyrë paqësore dhe janë ulur përpara drejtorisë, madje në një gjest të pazakontë. Ata janë përshëndetur dhe duke u përqafuar me efektivët e policisë të bërgardh para institucionit.